Por kundër këti qëndrimit të kurtit kanë reaguar ash për deputetet opozitar, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardëmërin e Kosovës ma dje kanë lëshuar sancën e sotme duke e partë pa pranush me refuzimin e Krye të Albin Kurti për të kjo mos ju përgjigjur pyetjeve parlamentare. Bile, deputetja Partis Demokratike e Ganimet Musliu ka thënë se kjo është një përpjekje për të instaluar diktaturën në kuvendin e Kosovës. Musliu tha se nuk do të alejojnë këtë sile qeveritare e të instalohet diktatura, si pasaj, qeveria nuk ka të drejti që as e parlamentit e deputetve të zgjedhur të popullit. Ta shkojmë në Tirana tje ku janë bledhur ministrë,